Jakubowi. Ha. Ha, podani, un kam shumë fitore se ti. Ke të drejt, besoj se kam humbur. Atëherë, nëse në mendimet e tua nuk e humbur, kjo ndeshje do të mbaronte ndryshe. Ti e vure re këtë, ha? Hë pra Itachi, unë kam kohë që të njohë. Unë e di si për çfarë ke fjallën. Pra unë vazhdova, por nuk shkoj mirë. Më vjen keq. Unë bëra çdo gjë çfarë kisha mundësi, por e vetmja gjë që mund të bëja ishte të vonoja planin. Kjo është organizata e gjithë klanit tonë. Ne gjithmonë e dim që nuk është e lehtë të shpërndahemi. Kjo që do të ndodhë është më ndryshe se sa kemi parashikuar. Që do të thotë, po vonoa plani, do të ketë një rezultat të mirë. Po për ty, çfarë do të bëhet? Ti ke thënë që do të shkosh diku për të gjetur disa aleat. Ja kam frikën se nuk do të shkoj mirë. Për mirë ose për keq, ata janë pjesë e klanit Uchiha. Pra lidhja tyre është e fortë. Ha, pra mos u shqiko ashtu. Mbaje mend që ne po flasim për njëri tjetrin, Itachi. Kështu që mos u shqetëso, do të jetë mirë. Gjithsesi, ti duhet të mbyllësh një sy dhe të punosh për brenda, Itachi. Më kupton? Vëlla! Ej, vëlla! Ej! Jakuchenke, kam kërkuar gjithandej për ty, vëlla. Oh, më falj. Ç'kemi? Shisui? Sasuke, ç'po bën këtu? Gjithsesi, për çfarë po flisni ju të dy? Ju lutem më tregoni, ju lutem. Je ende i vogël që ta dish. Ha. E çfarë rëndësie ka? Edhe un jam pjesë e grupit. Më fal Sasuke, ndoshta një herë tjetër. Ti gjithmonë thua kështu valla. Është thjesht padrejti. Çfarë vllai të mërshëm që është, e len Sasuke në jashtë gjërave. Atëherë Sasuke, pse mos të ta them ty? Vërtet, ti je më i miri Shisui. Atëherë siç e shikon, kush mendon se është më i fortë, unë apo vllai yt? Por unë e di shumë mirë që jam i fortë se ai. Pra ai nuk e pranon të vërtetën. Pra më thuaj Sasuke, ti dhe pranosh të vërtetën besoj. A jam i fort? Jo, nuk je. Oh? Dua të them që ti je i fort, por pak rëndësi ka. Vëllai im është më i fortë se ti. Oh, vërtet? Por unë jam i masaj. Pra supozoj që realiteti të jetë që unë jam... Mosha nuk ka të bëj me një ninja. Por të mos harosh, unë kam Sharinganin. Dhe vëllai im ka Sharinganin, gjithashtu vëllai im nuk hum kur ndaj teje. A kam të drejtë vëlla? Shisui, ti... Ha pra vëlla, të rëgoje që ti je me i forces Shisui. Atere, kjo është... Êshtë bukur të kesh familje. Unë nuk mund të ndimoj, por kam dinja kur i shok të atë dy. Nuk do të ta lejoj klanin që të shkatroj gjatë kështu. Ha marrë parasysh për marrjen e drejtimit. Shisui. A? E po, është koha që të ikim. Erdhi koha darkës dhe nuk dua që të vonohemi. Dhe duhet të përgatitem për nesër gjithashtu. Oh, po, misioni yt apo jo? Po, por nuk do të më marri shumë kohë. Do të kthehem për disa ditë. Po jemi të mirën tënde Itachi. Unë do bëj aq sa mundem në anën time. Shisui, shihemi më vonë. Mira. Pa marrë parasysh për marrjen e drejtimit, unë do t'i ndaloj gjërat. Pra, si do të qëndroj puna, organizata është në lëvizje. E shoh. Hiruzen,
Çfarë plani keni tani? Nëse qëndrojmë pa bërë gjë për shumë gjatë, atëherë do të jetë shumë vonë pastaj. Shikoni, si kryetari i fshatit, ndonjëherë është e nevojshme që ju të merrni një vendim të vështirë. A është koha për ta bërë këtë? Ju lutem, prisni. Nëse më lejoni, un kam një plan rezervë. Është një plan i mirë nëse më lejoni. Një plan theti? Është thjesht humbje kohe, nuk ka ndonjë opsion tjetër. Çfarë është ky plan, Shisui? Un do të vendos Mangekyo Sharingani në klanin tim. Ë? Po e kupton vërtet se çfarë po thua? Ti përgjithmonë do të jesh i mallkuar nëse vendos atë Jutsu kundër klanit tënd. Unë e kuptoj. Por dua vlej për mbrojtjen që kam ndaluar i dashur. Lordi 4, të lutem. Nëse beson këtë, unë nuk do të ndaloj. Bëj çfarë të mundesh. Faleminderit zotëri. Sidoqoftë, ti duhet ta ndalosh planin tënd dhe të zbrapsesh nëse ndërron mendje. Mos harro se çdo kush ka një opsion tjetër nëse ne mendohemi. E kuptove, Shisui? Unë nuk jam penduar. Unë do ta vendos Sharinganin tim dhe një iluzion momentar e këtë gjithë për ndaluar organizatën. Kjo do t'jetë e vështirë. Unë do të bëj këtë sa më shpejt. Itachi do të zemërohet shumë për këtë që jam duke bërë. Por kjo do të na mbajë së bashku si një familje. Por kjo do t'jetë e rëndësishme për të. Dhe për këtë, unë do të bëj gjithçka. Në rregull. Çfarë dreshin është? Dreshin. Pra qen kanë themeluesit. Personi nga pas do t'jetë. Shumë i shpejt. Atëherë je arsyetuar mirë, Shisui teleportimi. Danzo. Të gjithë ju qëndroni pas. Çfarë do të thotë kjo? Përse po më zë rrugën? Koto Amatsukami, një gjucë vizuale që kryon për jetime të reme. Një fuqie mrekulueshme, por çfarë humbje e kotë që të bësh për të ndarur një organizat. Çfarë fatkeqësie që një Uchiha nuk disi të përdorë Sharinganin. Nëse vendos gjucën tënde vizuale në klan, sa më gjatë që klani Uchiha ekziston, është mase e qartë që një tjetër organizat do të mundet i shmanget. Dhe nëse plani yt funksionon, është vetëm rastësor. Por një ditë ata do ta garantojnë që herës tjetër nuk do të ndodhë kurrë kjo. Në të kundërt, ajo do të ndodhë sërish, se shpejti ose më vonë fshati i fshehur së Gjethes do të bëjë një marrëveshje me Uchihat. Pra, duke u shfarosur Uchiha tani, e ardhmja e fshatit të Gjethes do të jetë e sigurt, a nuk mendon kështu? Tanzo, ti e ke për këtë komplot krejtësisht i vetëm. Kjo është e gjitha për hir të paqes së fshatit të Gjethes. Shisui, mos u shqetëso, unë do të bëj syrin tëndë më mirë. Sa i qëndrueshëm që je, ti ke fituar reputacionin e plot si një nga Uchihat më të mirë. Supozoa që duhet të detyroj të bësh diçka ti. Dreshin. Kësa e radhe shkove poshtë. Nuk do t'a lejoj këtë gjë që të ndodhë.
Lordi Danzo! Mere një atë me një herë, nuk duhet të shkoj për shumë larga i pasë gjithash. Po, zotri. Duhet të thita dhe gaz. Drejqin. Ka aj që ishte Shisui Uchiha. Un... Qëllimi ishte të këmët një në fytyrë. Në rregull. Tani! Unë ende s'kam mbaruar. Qëfar është ajo? Ta kapim! Bëje! Qëfar? Ishe në mision. Disa gjëra nuk shkuan mirë, kështu që u ktheva. Shumë mirë bëre. Më vjen keq për këto telashe. Themeluesit janë përfshirë. Fatkeqësisht, nuk ka si mënyrë se si të ndalohet organizata. Nëse lufta e brëndshme shvërthehet në fshatin e gjethes, vendet fqinjë do të kushtojnë. Dhe lufta do të filloj gjithashtu. Unë kam planifikuar të vendos Kota Matsukamin për të ndaluar organizata. Por Danzo më mori syrin e djathë. Pasë gjithash, unë bëra çfarë munda për ajme pësë më besoj. Ai do të bëjë gjithçka për të mbrojtur fshatin e gjethes. Ata do të vinin që të marrin syrin tjetër po ashtu. Për para se kjo të ndodhë, dua që ta kesh ti këtë. Shisui... Në të vërtet, ke i vetë mi mikë që mu t'i besoj. Rof shatin, dhe emri në qia pashtu. A i sy... Dhe... Kjo është e vetë mja gjë që të dhash. Dhe do t'jap një fuqi të rej që t'ashtu. Mange kjo Sharingan. Shisui, ti nuk mundesh! Unë nuk jam duke shkuar për shumë gjatë drejtë punë. Merre si dhuratë dëshiren time të vdekjes. Ha, që është e shikim ashtu? Me këtë shikim nuk mund të shoh fytyrën shumë lehtë tani. Shprehjet e tua nuk duket mirë tek ty. Ti gjithmonë duhet të qëndrosh i qetë, miku im. Kështu është një udhëzia. Unë e di që ti mundesh. Kështu që mos u shqetëso, do t'jetë mirë. Unë do të kujdesem, për hirë të klanit Uchiha. Duhet ta detyrosh vetëm për të ecur poshtë i vetëm, në një shteg errësire. Të gjithë duhet ta ndjesh si dhimbje dhe vuajtje. Por, kërkoj ndjes, që nuk vazhdoj dot më tutje me ty. Shpresoj që të mos të rriqesh kurrë nga rruga jote, dhe të ecësh përpara si një ninja i fshatit. Kam besim të këtë. Për këtë unë mundem të të pyes diçka, që të
të kujdesesh për të shiren. Dhe mba nge kjo. Faleminderit për gjithçka. Mendoj se ky ishte fundi i rrugtimit tim. Por tani rruga është e hapur për ty. Dhe të është dhënë një fuqi. Atëheri Itachi, erdhi koha. Bëj një drejtim me duart e tua për veten tënde. Ti mund ta bësh. Unë e di që mundesh. Shihemi mik. Ta le ty në dorë tani. U prefsh në paqe, Shisui. Unë të kujdesem për dëshirën tënde. Unë të ecë për para duke besuar në rrugëtimin që i kam bërë vetes. Kështu që të lejtë të ardhme në fshatit të gjethes. Kështu, unë të mbroj vëllain tim të vogël dhe Uchihan. Me këtë. Unë të ecë për para në rrësirë me syrin e ti.